Deklarata të tyre në fakt janë sa shpesh janë kërthënuese ndaj Shqipërisë dhe për mendimin tim Shqipëria duhet të përdori reciprocitetin me Greqi. Në qoftë se në një marrëdhënie dypalëshe nuk ka respekt të dy anshëm dhe nuk ka respektim të dy kushteve, do të thonë nëse Greqia kërkon, pa dhe Shqipëria ka kushtet ka kërkesat e veta. Greqia nuk ka limit. Domethënë është vend që ndaj Shqipërisë kërkesat e Greqisë janë pa limit. Nëse ti do t'i japësh një gjë, Greqia do kërkojë një tjetër, derisa dalin tropoj. Kështu që në këtë aspekt ato nuk kanë limit në këtë vështrim, prandaj Shqipëria duhet të jetë një shtet me personalitet dhe këtë bën pushteti, duhet i tregoj vendin Greqisë. Nëse integrimi i Shqipërisë për BE kalon nëpërmjet Athinës, Shqipëria s'ka për të integruar ndonjëherë në BE. Madje edhe nëse është një kusht i tillë, as duhet ta konsideroj fare për mendimin tim.